Kurse unë dua këtë moment, tani dua t'i kin Gjermani. Shkojmë Gjermani direkt atje sepse kemi Altin Raklin. Përshëndetje Altin. Altin, mi mbrëma. Mi mbrëma dhe përshëndes të dyve. Dua të shkojmë në Gjermani, semi të gjithë. Po, dakord. Duam të shkojmë gjithë në Gjermani në 2024, po ti në vitin 1991 ishe i pari që zbulove Gjermaninë dhe kur ti vajte atje për të luajtur futboll, ishte për ne të tjerët ishte si bomba atomike, nuk e besonim, sepse të gjithë shkonin për të punuar nëpër fabrika, uzina e tjerë e tjerë. Po, e vërtet, ja fati e deshë unë dhja për futbol këtu, dhe dhja gjithë tjetër me bo, kështu që pata këtë patë. Uri me suksese për kombëtaren, për kualifikimin, do t'i kesh çun ata afër në Gjermani, në verën tjetër? Po, besoj, për çdo shqiptar dhe për ne që kemi dhënë diçka aty në atë skuadër, me atë për atë flamur, jemi jashtë masë të dituar për të kualifikim, për masi se ne dimi paka shumë. Me gjitha të duesh dhe i pike dhe ishim gjema si me thonë, si të gjithë. Nuk jam të akor që thuj, kam dhe ndishka, ke dhe në shumë për futbolin shqiptar, mos u bë modest, ka i shumë. Dhe di që jenë dhe ata djenë që e ke dashur shumë ekipin kombëtar, asa ke dashë Shqiprinë, me ato golla, si ta një kam, se nuk i di regjia në qëfëse më fut në një, që të kujtojnë që këtë duhet shpejt harrojmë në shqiptarët, po ke bërë golla të jarë zakonshëm për ekipin kombëtar. Nuk besoj se harrojnë shpejt shqiptarët, jo. Besoj se çdo lojtar që ka veshat e fanere, është mundu t'i japë maksimumin, sepse veda e fanere, veda i flamur, bënë dhe më thonë të përfshin emocionalisht, ashtë të jelë brënda, sa që është për mundur mos ka përshin gjithë shka, ashtë sa se cili ka mundësi. Me atëherë nuk pa dhe në fatë në mirë të bësh një kip për shumë arsye që i vitë bësh një emision veçmas me folë për gjitha të arsye, sepse lojtarë kemi pas gjithmonë. Por, nena bëtë që i vishumë dhe mund bëtë që i vishumë që ekipi kombëtarë është e dyta e rrallëse që kualifikohet dhe e ngrenë emrin e futbolit shqiptarë dhe Shqipërisë në pjedestal aty ku ne kemi kërku gjithë kohën të qëmë. Të quna e arritën bashkë me këtë staf të mrekullueshëm, kështu që në mbetë vetëm të shërëm të shërëm të një këto finalet edhe unë. E fakt me esilisht që loj këtu në Gjermani, dhe më dojmë ku bënë edhe këtë dhe dojmë afrës kuazët, dhe së të që dojmë shumë në gjitha ndeshët, dhe dhe urem të edhe këtu të bëmë një parajtitje sa më dinjitose dhe sa më me performansë sa më të mirë. Altin, ke në një komëshi aty që jebë në një shpi me qera, ta mbyllim që tani? Kjo me qera ka sa dushtu, që ndale këto Airbnb dhe... Puno, jo, jo, e di që ka sa dush, nuk do shkojmë booking Airbnb, ta marim me qik shmim favorshëm, sepse i kam gati një 12 veta që do ikim bashkë. 12 ke ti. Tani një 5-6 jo fërë shpintimu më pa problem fare. Me 5-6 që kemi regull, jemi. E siguruam, jepe dorisë. Falemderit, do jesh dhe javën tjetër. Do jesh dhe javën tjetër e ti në emision. Më sigurojmë të biljetat e autobusit. Dhe javën tjetër i kam bërë një 10 veta. Oke, po në fakt ti që jeton për vitesh në Gjermani, për te isa kas, ka njërës tërë të shkrua në Altin, do vim atje biljeta, do eshe vërtet kjo? Po da një problemi biljetave, ne e pam edhe ndeshit të brënda, sepse shqiptarët janë tifoza, la janë tifoza, nuk janë si këto, Gjermanë nuk janë ashtë tifoza sa ne. Gjermanë janë 80 milion që jetojnë, imaginot ishme ne 80 milion që të bërë, na duhet një stadium 200 mish, që të nashështë në gjithë. Pra, problemi biletave është, po unë po mundohem nga gjitha krat që të siguroj, pak dhe për tre ndeshit, të ndeshjet e grupeve, a vëtëm për me i patë të tre. Problemi e që unë kam dhe dy qëmonat vejgjë që bëjmë futbol, të tifoza me Shqipërinë dhe biletat që të sigurojnë për vete do me marrën ato. Të sigurojnë të për gjithë ne. Si e për Shqipërinë e Silvinjo, Shqipërinë tënde, Shqipërinë e Shqiptarve që u kualifikuan Moldavi? Për në qitë kompeticioni, klasin, për vëzëm për gjithë, për gjithë, sepse një ndeshje, për gjithë kompeticionin, me mirësa e ndeshë. Edo nuk jam shumë komod të daloj këtë ndeshje, sepse këtë ndeshje ishte thjesht një objektiv për një pak të minimum një pik, u lujtë për atë pik,
Pavarësisht edhe kam disa, si me thonë, gjërat vogla që nuk i bëm ashtu si duhet, si që kemi bëm ndeshje të tjera, por e përgjithshme është dhe më thënë që e morëm atë pikë. Që e përket pas taj kompeticionit, pa tjere që duhet jemi gjithë knajshëm dhe kërnajë për këto quna, për këte që këto dhanë gjithë të ndeshje. Mënyrë se si e prezentun lojën e vetë me vetë, dhe gjitha qoftë individualisht, qoftë edhe si grup dhe gjitha, sepse ne pa tjetër, në qoftë nuk jemi grup, nuk mund të arrinim këtë rezultat. Gjithmonë Shqipëria ka pas lojtarë të mirë, unë ne theksoj. Kush e ka meritën kryesore, Altin, në këtë kualifikim? Po pa tjetër trajnerë me stafën e vetë, pa diskutim fare. Sepse lojtarët kanë qenë aty, po këtë lojtarët e mi pas. Pra, 2-3 rësi, 2-3 lojtarë, ri janë përfshim kombëtarë, përfshim Asanin, Seferin, Mitajn, pra këto tre lojtarë, po që fatmirësisht këto tre lojtarë bën diferencën në të vërtetë në ndeshjet e caktuara, nuk jam i sigurt që trajneri, që do ishin trajnerë tjetër, do i thjetë këto tre lojtarë të fusë në formacion, nuk e di, do nuk jam i sigurt për këtë. Kështu që pastaj grupin që arriti të lutë si një trupi vetëm gjatë gjithë kjo kompeticione, është merit e trajnerit pa diskutim. Oke, në i pytje nga studio, Genti, për Raklio? Kam lexuar diku që ka folur për... Genti janë... Përshëndetje, Rakli. Kështë folur për broje, që nuk do të alia... Jo, që vetëm të tharë se nuk e shikon Genti janë Alimanin në... Po. Oke, ju përshëndes gjithë, në faqë se nuk ju shofë dhe nuk... Prandaj të prezentovo. Ledzova diku që kështë folur për një tjetër televizion që broja nuk duhet lënë kur jashtë. Si e mendon për Europianin? Mendon që do të grumbullohet broja apo ka një çështje që duhet zgjidhur? Atëherë, unë në deklaratën mjerë kam thënë, në qofë se ekziston një çështje broja, pra, kush është çështja broja? Në qofë se lojtari duke pas parasysh aftësitë e tij individuale, pra, që temi të drejtën të gjithë, ka aftësi individuale, po flasim individuale, se në lojën kolektive, unë shumë pak e kam pa brojën të konkludohet me qërat e skuadrës, pra të mbroj, të bëhet njësh, edhe nuk ka qenë konkret kohë tjetër, kohë e reja, një reja tjetër, pra kohën e reja, nuk po flasim kohën e Silvinjës. Dhe në momenti që aji ka probleme tila, atëherë normal që kjo është një çështje që për mu e zhjithë vetëm trajneri dhe aji, nuk mund të ndërri njëri tjetër. Po unë nuk e besoj këtë. Nuk e besoj këtë se që broja është në lojtarë profesionist. Aji di shumë mirë asë i të vetër, di dhe shumë mirë që ka një bitë që nuk aktivizohet, qofë me klubin e vetë, po me komentarën gjithësësim pas ati dëmtimi të rëndë. Por aji duhet bëhet një me komentarën, pra me ato trupë, me ato një dhe vetë lojtarë tjetë duhet bëhet një, dhe me cilësitë vetë që ka, plus edhe atë që kërkon trajneri, aji pa tjetër do duhet pa tjetër në Europian, sepse është lojtarë me cilësitë jashtë zakonshme. Në Europian do të përbalë... Altin, të lutëm se ka dhe një deklarat të brojës, nuk e di ku e kanë zirë, tani se e ka dhe në mënyrë të qudisme të shkruar, edhe nuk e lexoj shumë mirë, për shëndetje... E lexova unë. Ja, i sekundë, dakord, po ta lexojmë edhe për ata që në ndjekin. Ta ndjekin për ata, Dorisa, për shëndetje gjithë ky lajmë është një rem që qarkullon duke thënë se nuk më intereson ekipi kombëtar dhe se unë dhe menageri jemi zënë është gënjeshtër e plotë. Unë e dua kombëtare me gjithë zemër, isha shumë i mërzitur që mu deshte humbisja një vit të kombëtares për shkak të dëmtimit dhe më pëlqen të besoj se unë dhe menageri kemi një marrëdhënie shumë të mirë ku mund të flasim lirshëm dhe me respekt me njëri tjetrin. A i ka bërë një pun të mrekullushme dhe jam personi më i lumtur që po shoh Shqipërinë të kualifikohet për në Gjermani. Kam shumë respekt për të gjithë stafin dhe lojtarët dhe menagerin në Shqipëri. A i nuk më zgjodhi mua... Menagerit i thonë trajnerit, sepse në Angli e kanë me menagerin, që kujtojnë që menagerit lojtarit ata që në ndjekë, që atë nej që e kanë në Angli. Po, jebi. Vion, a i nuk më zgjodhi mua, jo sepse u prishëm bashkë, por thjesht sepse u lëndova dhe nuk isha në formë. Nuk kam luajtur asë një loj që nga fundi i kampionati, që nga kampionati i fundit. Inshalla me fitore nesër, me respekt Armando Broja. Okej, Altin, që e lexuam edhe për ata që na ndjekim, se ti vete ke parë atë deklaratë. Prandaj... Si që thash, është një lojtar që Shqipërisit duhet pa tjetër, pa i thjesht
duhet mësohet luaj për skuadrën dhe me skuadrën. Pra, jo vetëm individualisht, siç është mësuar i zakonisht i zgjidhë situatat. Në European ai do duhet patjetër me cilësi që ka bile e them, nëse është në formën e vet më të mirë fizike, sepse ai duhet të jetë mirë fizikisht sepse është trupi i rënd. Dhe me shpejtësinë dhe aftësinë që ka, them që do bie shumë sy dhe do bëj gjëra të mrekullueshme në European. Dakor, pa se sa vjeç është fiks broja? 22? 22. Po 22, dakor, është pjekja edhe pjekja 22, ë? Po prandaj po them, është i ri dhe ne duhet ta mbajmë me kujdes, të flasim. S'është 27-28 ku arrim pjekjen maksimale, apo jo Rakli? Dgjoj, se ne kemi dhe sulmues të tjerë, kemi Cikalleshin, kemi këto çuna që kanë luajtur eliminatore dhe ekipi kombëtar kanë nevojë për gjithë ato, edhe për Brojën, edhe për këto. Pra, po flasim për një grup letarësh që do të kenë grup dhe patjetër do luajnë, nuk do luajnë gjithë, do luajnë 1, 2, 1 të zëvendësohet. Në momentin që zëvendësohet, do të japim maksimum me siç kanë bërë këto deri tani. Imagjinoni domethënë ne këtë sukses që patëm, e patëm edhe nga letarët që u futën në pjesën e dytë apo në fund ndeshjet, që dhan po atë rendiment që dhanë lojtarët e formacionit. Është shumë e rëndësishme për një skuadër zëvendësimet. Pra zëvendësimet janë po në atë nivel të lojtarëve të formacionit. Është shumë e rëndësishme dhe për ne them që duhet çdo lojtar të ka një pyetje zhupa. Ka një pyetje zhupa, lutem. Altin, përshëndetje. Përshëndetje zhupa. Atëherë unë doja të bëja një pyetje nga ana profesionale. Si e vlerësojnë njerëzit ose miqë që ketin Gjermani, specialistët e futbolit, duke qenë që jenë një qarqe profesionale, kalimin e Shqipërisë në Europian, dhe si mund të shkoj Shqipëria, do të thënë, mund të kalojt grupin? Tani këtu në Gjermani nuk është se janë marë shumë, të më drejtëm në ato njerës, unë jam që kanë lidhe me futbolin, normal që në momentin që bisedojmë se e ndjekë, i kanë ndjekë në deshjet e Shqipërisë, edhe kundër Polonisë dhe kundër Çekisë, sepse ato kanë qenë ndeshje ndërmjetare, po. Edhe kanë pa dominimin që ne kemi bërë në ato ndeshje dhe patjetër krijon njeriu një fizionomi, domethënë të ekipit, do thotë patjetër që i keni ekipin më të mirë në grup dhe e merituat. Këto janë ato përshtypjet e para. Pastaj këto po merren më shumë me skuadrën e vetme se kanë probleme madhështore. Me skuadrën e vetë edhe më shumë përmerën me Gjermaninë se sa me skuadrët e tjera. Dhe të thjeshtë e javën si lajtë. Por, njëzit ose e shokë që unë javë, dhe më që merën me futbolin, pa tjetë që në njofën meritat, që e kemi meritu plotësisht edhe në finalet, edhe mund të bëjmë me surprizë. Kjo është të me thamë e ojë. Oke, ka diçka tjetër? Për Raktin? Ok, Altin, në qofë se mund të ndërhyj, të pyes për diçka. Mendon që nesër me ndeshjen e radhës që kemi me Ishujt Faroe, do arrijet objektivi i radhës që është të jemi kryesues të grupit e? Po, besoj nuk do vetë asë diskutim. Mund bëri përshtypje atje në Moldavi, po marësisht presionit që kishte e ndeshjen, se kishte presion dhe Moldavia është një skuadër e sikletshme, e themun. Skuadër e sikletshme nga mënyra se si luan. Ajo mundohet paka shumë të në kopjoj ne, për nuk ka forcën të patiskutim dhe elementet që kemi ne. Një skuadrë që lujti pjesën e parë komplet e të reqën braba dhe priti shanset e veta. Me gjitha të këto ekipet e vogla kanë atë fizionomine vetë që janë si pleqme në moment që ti nuk i merë seriozisht. Unë nuk e diskutoj para që skuadrë duhet a mori seriozisht nesër, e para jërë nga morali lartë që ajo skuadrë ka për moment nga kualifikimi, duhet të rafi vetëm e kualifikim nesë, pra duhet të fitojnë ndeshën vetëm e moralin e kualifikimit. Pastaj, pjesa tjetër, motivimi, përqëndrimi dhe me dhonë gjithë që kanë fush duhet se zvonë, se të rafi të rafi një këtë kalamërës, të të këmëse nuk e mërë seriozisht. Mirë, të falenderojmë pa masi ishe me ne Altin, kënajsi si gjithë njët, nuk mund të bashdojmë pa fundë në përmjet lidhjes paralele, shpresojmë që të jemi nga hafër, që të flasim më gjërë, sepse jender ata lojtarë që ke shënuar 11 gola për ekipin përfajsues, ke dhe në shpirtin fushën e lojës, naturisht, dhe nga ata që ke shkëllqyrë në Bundesliga. Falenderojmë pa masë dhe njërë tjetër. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi gjithashtu, falenderojmë për konsideratën dhe shpresoj të shihemi sa më shpejt në studio. Okej, mos harro porosin, mos harro porosin që të dham. Pa tjetër, shqipa dhe gari, nuk po bëdhe sa më shpejt.
E gjeni, ka fillu porosit? E, çfarë bëhet në treg? Edhe një lidhje me Lalen edhe sigurojnë biletat. Duhet me Altin Lalen, po është Gjermani, mirë ka. Fantastike fare. Po, Altin. Si, si? Me Lalen besoj keni hotelin gati, se ai është i fuqishëm. Kush është tjetër në Gjermani? Edhe Skela dhe Kaplani, jo, jo, janë edhe dy tjerë. Që kanë luajtur nga Ebre. Sigur tani edhe biletat. Edhe ato vjen, po, vërtet. A është vërtet që gitarja se ka shit shpinë që të era, apo jo? Si? Për miq tonë dhe për tifozat do hapim gjithë dyert e diskutojmë. Okej, Altin, të falenderoj edhe një herë. Faleminderit për humorin të plot klas. Okej. Ju përshëndet dhe faleminderit shumë. Nuk ishte e morë, kam me të gjithë menun. Okej, po, dakord, po, dakord. Dakord, më di që e kemi gjithmonë që ke hapur. Po jo, edhe ne me gjithmonë të kemi. Mirë, shkruaj në WhatsApp, e lëm këtu, e lëm, do vazhdojmë këtë. Ishte do na bini ndeshje me ni. Ndeshja hapse me ni, Gjermani, Shqipëri. Okej, okej. Okej, faleminderit shumë. Ma e shënim, unë du Gjermanin grup. Po? Nga vazo e parë, du Slovenin ke vazo e tretë, du dhe Çekin ke vazo katërt. Okej, okay, okay. Shënimi kemi grupion. Me regjia, po me këtë grup qa bëjmë pastaj? Me të këtë grup dalim? Me dalim për Gjermanin. Kualifikojmë, ja? Po, normal. Respekt dhe. E kalon shumë mirë. Edhe ti të kalon shumë mirë. Altin Ragdi, ishtë lojtari juaj.